kam në komunikim kolegun Arsen Rus. Arsen, mirëditët, përshëndes, vetin në sistemin e drejtësisë, në politikë kërkohet, tek noterët po ashtu është përmendur, tashmë le themi edhe vetin për pronarët e bizneseve të armëve. Cilat janë detajet, çfarë mund të thuash, kur mund të fillojë dhe a kemi një numër të konsiderueshëm të këtyre bizneseve në vendin tonë? Duke nisur në fakt prej vitit 2019 për ekskluziviteti përsa i përket procesit vettingu dhe të kontrolit për filtr të pronarve të subjekteve që trektojnë armët me leje, do të nisë nga vitit 2022. Angazhohet Ministria Brëndshme, Qeveria Shqiptare të kalojnë në sit të shkuar në tyre mënyrën e krijimit të burimeve për të hapur këtë biznes, por edhe faturat se sa shiten dhe sa zhdoganohen dhe ku është përfundimi i këtyre armëve, po ashtu edhe një regjistër elektronik i cili kontrollohet në korale nga Ministria e Brëndshme, Policia e Shtetit, por edhe Agjencitë e Zbatimit të Ligjit. Po pse jemi në këtë pikë? Në fakt, sipas dokumentacionit siguruar nga Report Televizion, bëhet fjalë se trafikimi i armëve të zjarrit, incidentet dhe veprat kriminale të kryer me armët e zjarrit në Shqipëri mbetet ende një fenomen shqetësues i cili nuk mund të trajtohet vetëm me mënyrë gjithëpërfshirëse ndërsektoriale. Pra, jo vetëm policia, jo vetëm Ministria e Brëndshme, një sër ministri linja, shoqëria, organizatat jo fidimprurse, por edhe komuniteti duhet jetë pjesë e këtij diskutimi publik tashmë në relacionin i shpërndarë nga Ministria e Brëndshme. Po ashtu thuhet se një tjetër fenomen kërcënues për të ardhmen mbetet edhe shfaqja e format të reja të trafikimit të pjesëve të armëve përmes kolive postare apo postës së shpejtë, tregtimi i paligjshëm online dhe prodhimi i armëve 3D. Prekohësh, në fakt, grupet kriminale kanë shfrytzuar trafikimin e armëve apo qoftë bimëve, lëndëve narkotike nëpërmjet postës dhe tregtisë online, ndërsa këtëherë kërkohet që të mbahet në një monitorim të vazhdueshëm me gjithë situata për të kuptuar se kush janë ata persona me precedent penal të cilët mund të shfrytëzojnë postën, kolit postare, por e tregtimin online. Po për të shmangur edhe një situatë e cila vetëm pak ditë më parë u pikas nga policia dhe një prej pronarëve të tregtimit të një subjekti që tregtonte armët me leje u arrestua për shkak se tek pistoletat që ai shiste kishte edhe pistoleta të cilat nuk ishin të regjistruara, pra në mënyrë kontraband i kishte futur në subjektin e tij. Përveç evazionit e një situatë kriminale ku një armë e paregjistruar pa numrin e saj të shasisë, por edhe jashtë mënyrës së ligjshme për ta futur në territorin shqiptar për ta tregtuar mund të përfundonte në duart e krimit për të kryer një ngjarje kriminale apo aktivitet kriminal. Shpeshherë në fakt, jo vetëm armët pa leje, por edhe armët me leje kanë sjell situata të rënda të ngjarjeve kriminale, ndërsa për sa i përket subjekteve të paktën në territorin shqiptar dhe qendra e kontrollit dhe regjistrimit të bizneseve për llogaritën afër 250 subjekte të cilët janë të përfshira në aktivitetin e tregtimit të armëve të zjarrit. Po ashtu ka edhe për armët e ftofta, qoftë edhe ato suvenir, por edhe në municione të cilat nuk llogariten vetëm lëndët eksplozive, por janë edhe ato të cilat konsiderohen festive si kapsollat apo lëndët piroteknike të cilat shpeshherë dhe ato prodhojnë ngjarje kriminale në vend edhe me pasoja fatkesisht. Kuptoj, Arsen, ju e përmendët pak, ne kemi një problem shpeshherë kur ndodhin ngjarje e rënd kriminale, themi që në një farë mënyrë janë armët e 97-s. Ka një regjistër, le të them, cili është numri i armëve zjarrit që është në dorën e popullit edhe të qytetarëve. Nuk e di edhe diçka tillë pra në kuptimin ata që i kanë me leje që mund të kenë blerë edhe në këto biznese që përmendët apo ata që mund t'i kenë nga ngjarjet kaluara apo që nga 97-a. Përsa i përket armëve me leje, për to disponohet një regjistër, pasi çdo drejtori policie në rang vendi do duhet miratojë aplikimin dhe dhënien e lejes për atë që kërkon të disponojë një armë për të vetë mbrojtur, për arsye biznesi apo arsye sportive, pasi nisemi që nga armët e zjarrit të pistolet deri tek armët e gjahut, por paçkase nga ana tjetër ka një moratorium përsa i përket gjuetisë, vazhdon ende të ketë një tregtim, por edhe pajisje me armë çifte apo armë zjarri për gjueti nga drejtoritë vendore. Për sa i përket asaj që është një pikë apo thëmbra e akilit edhe në këtë strategji, armët e paregjistruara apo armët pa leje, të cilat kanë origjinë e tyre prej vitit 1997 dhe shpesh janë përdorur në ngjarje kriminale, fatkesisht mungon një regjistër, po ashtu mungon edhe shtrirja e tyre gjeografike, por edhe vetë prej më shumë se sa 3 dekada tashmë kemi kaluar mbi 20 vite nga i moment, por edhe nga situatat e vështira, duke nisur prej 92-shit, pasi 97-a ishte pika ekstreme, ku gjithkush u lëshua drejt
depove dhe magazinave të armëve, municioneve të ushtrisë, edhe më herët ka pasur, 92-94 ka pasur rëmbim apo grabitje të armëve në komisaratet të ndryshme të vendit, çka ka prodhuar që të ketë një numër të konsiderueshëm në duart e njerëzve, mungon një regjistër, mungon një shtrirje gjeografike. Thuajse edhe kemi dështuar në atë që mund të ishte një strategji kombëtare për të mbledhur armët pa leje, gjithsesi është një punë e cila vazhdon ende. Është propozuar po ashtu edhe një amnisti për ata që dorëzojnë armët, por kjo mbeti pa votat e parlamentit dhe nuk u kalua.